Pas 3 vitesh vendosi të më merte në shtëpi, që të ishim shumë të lumtur. Kur shkuam në shtëpi, aty doli një gru me dy vajza për dore, dhe aty jeta ime mori kik një kohje tjetër. Përshëndetje, anonim ju lutem. Jam një vajzë 24 vjeçe. Historia jetësime filloi para 6 vitesh, ku u njoha me një djalë. Fillimi dashurisë për herë të parë dilnim rrënin me të dashurin. Lidhja jonë u bë shumë e fortë, vazhduam për 3 vjet rresht. Ajo bukin se më dënte shumë, e s'moj ke pa mua. Por realitetin për vete nuk më kishte treguar. Pas 3 vitesh vendosit më mertë në shtëpi, që të ishim shumë të lumtur. Kur shkuam në shtëpi, aty doli një gru me dy vajza për dore, dhe aty jeta ime mori kik një kohje tjetër. Ai më prezantoi, tha, kjo është gruaja ime. Mua lotët filluan të më rrjedhnin, po kthim ra pas kisha, se familja ime më nuk folshin me mu, se unë u largova me të. Mua më duk sikur jeta ime për mua kishte marrë fund në ato momente. Më mirë të isha e vdekur se sa të jetoja, po unë asgjë nuk isha ditur. Ai ishte i martuar. Kam hinë gjina me një nën me dy vajza. Qa ti bëjsh fati që shto, e u desh me i përbalu të gjitha me jetu që atë me ta. Pas disa muaj ishë mbeta shtatë zonë, shumë u gëzova për lindën probleme. Gruja e parë folë ke gjithë shka për mu, e burri fillojt më maltretën të gjatë tër shtatë zanis. Kështu kalu nën muaj shtatë zani, më fali zoti një djallë si një yll. Një dit ajo vendosi me dalë, tha unë shmuj më me nejtë këto, tha që ku i kini qikat e tunge bufshi. I ku më kurse pom. Unë i këqusha qikat, si kur e vlatin tem, edhe ma shumë se djallin, për një dit prej ditve ndryshoj çdo gjë. Burri filloi sun vikin shpi, unë betësha vetëm me 3 fëmijë. Kur vikin rajke, durova, pastaj tregova familjes. Ata një dit e kishin për cilë të nditën edhe kishin po të utaku me një tjetër vajzë. Baba jam vendosi me ardhë me marrë, unë dola, po me veti mora dhe djallin. Ta shjetoj të babi. Pa i ka thonë, nëse vendos më martu djallin këthema, mës ma dërgë rrugve. Vërteta e la rrugve, e unë e mora pa mor parasysh si eshte gjendje tek familja ime, nuk e lash fëmin tim. A je latimin, i la dy vajza, dhe i ku prap me tjetran. Unë hyra në gjëna me grunë e ti, edhepse nuk e dita që ishte aty, nuk e dita që egzista në fakt. Më vjen shumë keq që shkaktova këtë, por më nuk isha ku të kthehem. Por falenderoj Zotin që tani më pranuan dhe nuk më lanë atëherë. Çka kishit mendu ju me bunë që ofse ishit në vendin tim? Edhe ta shumë probleme po kam për jetë. Më falni që e zgjata historinë, për jeta po të sprovoj ka me gjithë shka.